Portali mësues për Shqipërinë është në fazën e ankimimit, pasi kanë ardhur të gjitha rezultatet e testimit. Specialistja Dar Shkodër Elira Smakaj tha se këtë të premt mbaron afati fundit për kthimin e përgjigjeve nga Tirana të ankimimit të mësuesve. Kanë ardhur të gjithë rezultatet e testimit, por jemi në fazën e ankimimit. Sot mbaron afati zyrtar i kthimit përgjigjes nga Tirana të ankimimit të mësuesve. Në momentin që dalin përgjigjet, ne bëjmë shpallin e rezultateve përfundimtare të portalit Mësues për Shqipërinë. Mëtej Smakaj tregoi procedurën që do të ndiqet për vlerësimin e mësuesve dhe mënyrën se si do të punësohen. Mësuesit rankimohen në bazë të shumatorës së pikëve, nga ai që arrin rezultatin më të mirë të pikëve deri tek i fundit. Dhe të gjithë janë kandidat për të punësuar në sektorin publik. Sektori i programeve zhvillimit parashtron komisioni i cili mbledhet dhe thret kandidatët me rallë për t'i propozuar vendet. Në momentin që kandidati pranon vendin, ai dërgohet prapë, nënshkruhet një proces verbal mes komisionit dhe kandidatit i cili pranon të punojë në shkollën e propozuar. Më pas ai është në periudhë provet një vjeçare. 368 mësues në qarkun e Shkodrës kanë aplikuar për fazën e dytë të portalit Mësues për Shqipërinë dhe sipas Smakajt janë shumë pak mësues që kanë ankimuar testimin, pasi janë ndarë të kënaqur nga piket që kanë marrë.